Sondern war ein Hochgepatter. A majhët e sot me në prekaz, janë një shenjë me cilën ne të regojmë edhe i të regojmë vetës, por edhe botës, se sa shumë endë mbështetemi tek dëshmorët e familjes Jashari, por edhe tek dëshmorët e tjerë në Kosovë. Këtu, në këtë vend, 21 vite më parë, krye luftëtarët e lirisë Adem dhe Hamz Jashari, bashkë me 56 familjar të tyre, ranë heroikisht duke të reguar se popullin e Kosovës dhe Kosovën e duan ma shumë se vetën e tyre. Ne ata të reguan me një shembul vetanak se si një familje vetme mund të ndryshoj rrjedhën e historisë dhe fatin e një populli. Ata të dëshmuan se kur me të vërtet do diçka që se ke pasur më parë edhe duhet të sakrifikosh diçka që se ke bërë asë njerë më parë. Ne sot përmes këtyre homazheve këtë në prekaz duham të dërgojmë këtë mesazhe tek familja Jashari. E para, që duke sakrifikuar gjënë më të vlashme që keshen, duke sakrifikuar familjen e tyre, ata në fakt nuk i kanë humbër ata, për i kanë bartur të këtë gjithë ne nga 1998 e deri në përjetësi. E dyta, duham të dërgojmë mesazhin se ne e kemi kuptuar qartë mesazhin e tyre dhe ende mund të shikojmë në sy familjen e Jashari dhe të bindim që nuk kemi devijuar nga përpjekjet për mbrojtjen dhe avancimin e amaneteve të tyre. Dhe treta, duhet të bëjmë dije se jemi gjithmonë të gatshëm të dalim në mbrojtje amanetit të tyre sa që rrezikohen nga politikanët papërgjegjshëm. Lavdi veprës dhe lirisë të na sollën familja Jashari bashkë me dëshmorët e tjerë. Dhe që për apet në gjithë mund. Dhe është hofën për gjithë atës që e do të dhirë në vendin dhe kubin dhe kjo dhe.